Çfarë po kërkojnë diplomatët e huaj nga Kosova? E çfarë po u ofron Kurti? I kemi përmbledhur në pak minuta. Komuniteti ndërkombëtar ka 3 kërkesa për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti lidhur me situatën në veri: shtensionimin e situatës atje, mbajtjen e zgjedhjeve të reja dhe kthimin në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. As I have not seen so much unity in the transatlantic community. The United States, the European Union, NATO, and just about every other friend of Kosovo has made the same identical request. So I hope that we will be heard. Derisa sërbët në komunat në veri të Kosovës, Zveçan, Leposavić dhe Zubin Potok vazhdojnë të kundërshtojnë hyrjen e kryetarëve shqiptarë në ndërtesa komunale, i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe i dërguari evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak kanë tentuar të gjejnë një zgjidhje. Ditëve të fundit, ata kanë diskutuar në Prishtinë e Beograd me krerë të lartë shtetror. Escobar ka thënë në Prishtinë se raportet mes popullit amerikan dhe atit Kosovës janë të forta dhe se nuk do të ndryshojnë, por Washingtoni ka disa sfida në raportet dypalshe me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. That doesn't mean we have to stand with an individual who doesn't share that instinct to cooperate and to coordinate. E çfarë ka thënë Kurti? E ka pranuar se ekzistojnë sfida në dialogun me diplomatët e huaj, por ka thënë se e ka ofruar një dalje të qëndrueshme dhe të sigurt nga kriza në veri. Propozimi i Kurtit parashes sundim të ligjit pas dhunës ndaj ushtarëve të NATO-s, policisë dhe gazetarëve në veri, zvoglim të pranisë së policisë në ndërtesa komunale në 3 komuna në veri në përputhje me largimin e, siç i ka quajtur ai, grupeve kriminale nga veriu, e pastaj angazhim për procesin zgjedhor. Nuk mendoj që këto gjëra zgjidhen me trysni e me përmendje pasojash, ndoshta edhe sanksionesh të shtetit ma demokratik edhe ma progresist në Ballkanin Perëndimor. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka thënë për agjencinë e lajmeve Reuters se zgjedhjet e reja mund të shpallen në veri nëse 20% e votuesve nënshkruajnë një peticion me këtë kërkesë. Diplomati Escobar ka thënë se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e ka siguruar atë se do ta shfrytëzonte ndikimin e tij për ta bindur komunitetin serb në veri të Kosovës që të marrë pjesë në zgjedhjet eventuale. We hope there will be new elections. We want Serbs to participate without preconditions. Vet Vučić ka thënë se do të bisedojë me serbët e Kosovës në ditët në vijim. Gjatë një adresimi në Beograd, ai ka falënderuar serbët në veri që sipas tij po luftojnë për të drejtat e tyre në mënyrë paqësore dhe të dinjitetshme. Da je važno da sačuvamo mir i da pokažemo da mi možemo da razgovaramo sa svima za razliku od nekih koji misle da provokacijama mogu da reše svoje probleme. Edhe Lajça ka thënë se vlerëson gatishmërinë e Vučićit për të kontribuar në gjetjen e një zgjidhjeje politike. Protestat nga kështu, ditëve të fundit duken kështu. Megjithatë, objektet komunale po sigurohen nga pjesëtarë të misionit të NATO-s në Kosovë, KFOR, dhe njësitet speciale të policisë së Kosovës. Çfarë ndodh tash? Diplomatët e huaj po kërkojnë zgjidhje sa më të shpejtë. Escobar, sa ka qenë në Prishtinë, ka thënë se hapat duhet të merren këtu ditë, sepse më 9 qershor, CIA, ashtu edhe Lajçaku, do t'ju raportojnë shefave të tyre për rezultatin e arritur. Ata po ashtu kanë paralajmëruar se Kosova mund të përballet me pasoja në mungesë bashkëpunimi.